që ja ka dhënë Islami, sepse Islami ka bërë një lloj balance dhe një lloj qetësie ose i ka dhënë me urtësi dhe me mirësi zgjidhje kësaj problematike shumë bukur. Ka thënë që kontributi gruas në shtëpi është një kontribut vullnetar. Pra, në momentin që ajo dëshiron dhe momentin që e ka të mundshme, të arsyeshme, të lejushme që ta japi kontributin familjar ekonomik, ajo mund ta japi dhe konsiderohet një vlerë e shtuar për të, por ajo nuk është përgjegjëse për mbrojtjen ekonomike të familjes, përgjegjëse për kujdesin familjar, ekonomik familjar është i bashorti dhe ai duhet i mbuloj komplet obligimet familjare. Çfarëdo lloj gjëje që vjen nga gruaja dihet një vlerë dhe duhet vlerësuar për atë çështje, por nuk është përgjegjësia e saj. Prandaj kjo është ajo që ne kemi, sepse një nuk mund t'i trajtojmë në mënyrë të barabartë, nuk mund të kërkojmë në një mënyrë të barabartë, sepse kjo do ishte padresi dhe do ishte një ngarkesë për gratë. Më lejon të jap shembullin për ta konkretizuar. Në Shqipëri gjatë sistemit komunist ishin politikat sociale, të cilat thonin kemi një barazi totale mes grave dhe burrave. Kjo barazi totale i bënte që gratë punonin punë shumë të rënda, veprimtari shumë të rëndë me të njëjtën orar punë bashkë me burrat. Kjo ishte një shkatrim total i grave. Gratë kur s'kan qenë më të lodhura dhe më të munduara se sa asaj kohe, por ishin gjithmonë buzëqeshura, si thonë, shikoj, ju jeni një gra shumë modernizuara, jeni duke bërë diçka që s'ka bërë askush më para dhe është shumë e mirë për juve. Ndërkohë, përveç pjesës që ishin gjatë gjithë kohës në punë, në full time job, pra në punë në kohë të plot, kur ktheheshin në shtëpi, vazhdonin aktivitetin e tyre si nëna, vazhdonin aktivitetin e tyre si grave, si gra, si bashorte. Pra i kishin tre punë në kohë të plot që i takonin një gruaje dhe ishte një ngarkesë shumë e madhe për gruan. Është vërtet që gruas ja ka dhënë Zoti një aftësi menaxhimi të shumancëm, do më thënë në të njëtën ko është multitasking, në të njëtën ko aja mund të ledzoj, mund të monitoroj fmit, në të njëtën ko mund të përcjeli ushimin, në të njëtën ko e ka atë ndjehet protektive, ndaj gjithë antarve të familjes, ndjehet mbrojtse dhe ndaj bashortit, kujdeset për veshjen apo për dukjen e ti, kujdeset për fmit nëse ti janë të shyër, kujdeset për detyrat e fmive, pra e ka një lloj ndjeshmërie më të madhe dhe një lloj kujdesi më të madh për gjithë antarët e familjes, pra është një lloj mirësie që Zoti ja ka dhënë grave dhe gratë e përdorin në mënyrë maksimale, besoj. Për këtë duhet vlerësuar, por jo të kthehet në një normë sociale. Pra, çfarë unë shoh të shëndetshme që mes burrit dhe të gruas të kemi një drejtësi sociale, të dy trajtohen në drejtësi, të dy të marrin të drejtat që i meritojnë, por jo barazi gjinore. Do njëherë kam përshtypjen që pikrisht ata zëra që kërkojnë barazi gjinore janë të sprovuara ose të sfiduara me padrejtësi prej bashkëshortëve të tyre, për vetë heshtin, po në media gjithnjë më shumë e promovojnë atë barazin gjinore, e kjo ndoshta veç po nxit konflikt edhe më tepër mes